Një rrjet i organizuar trafikantësh e ka kthyer Shqipërinë në një fabrikë klandestinësh. Shtetasit arab vinë këtu nëpërmjet kompanive fantazëm. Maskohen si biznesmen dhe më pas ikin në Europë si emigrant palishëm. I gjithë trafiku i arabëve në Shqipëri nuk mund të bëhet pa ndihmën e strukturave shtetërore. Në këtë pjesë të dytë, Top Story do të ekspozoj zyrtarët e policisë kufitare dhe të emigracionit, të cilët kanë ngritur këtë skemë të palishme. 3 darfur. Okay. When I take money, I give you 3. Okay, 10 for me. Top Story tregoi në pjesën e parë të emisionit të datës 26 maj 2020 se si në Tiranë, por edhe në rrethet të tjera, ekzistojnë grupe të shumta shtetash arab, qiqen si punëtor apo biznesmen. Ata janë nga Egjipti, Siria, Jemeni, Maroku, Libia e shumë shtete të tjera të lindjes së mesme. Në fakt, ata janë thjesht trafikantë që kalojnë ilegalisht bashkëkombasit e tyre nga Shqipëria drejt Europës. Me njerë pas dokumentarit të parë, prokuroria u vu në lëvizje për të hetuar organizatorët e këtij trafiku klandestinësh. Ndërkohë, policia e shtetit nisi kontrollet e imtësishme në zyrat e kufirit dhe emigracionit për të verifikuar të gjitha procedurat e parregullta për pajisjen me leje qëndrimi për arabët. Burime konfidenciale i than Top Story se shërbimi informativ shtetëror i ka pasur në nënvëzhgim arabët të cilët merreshin me trafikim njerëzish nga Shqipëria drejt Italisë duke përdorur rrugë detare. Ne do të risjellim edhe një herë në vëmendje se cilët ishin arabët që kanë ngritur një perandori trafikimi në vendin tonë. I pari ishte Amer Nada, i lindur në Egjipt në vitin 1984. Ai ka regjistruar një biznes në fushën e ndërtimit, por në fakt ai bën punën e një trafikanti të mirëfillt. Ai punon në grup me trafikantin Sultan Al Ahmed, i cili prezantohet si kryetrafikanti që e njohin të gjithë arabët e Europës. Ata rregullisht çojnë njerëz nga Shqipëria në Itali me varka dhe jate luksoze. محمد ومكان واحد في المكتب بابا بالمكتب تحت عندنا عدد كثير بس أنا راح أطلعكم أريحكم مثل ما تقول شلون يعني يعرف ياسر عندي 20 شخص هذول قلت له هذول راح أشيلهم في مركب واحد يعني مثل ما تقول يعني 5 نجوم. Abu Ahmeti i bin klientët e tij duke regjistruar video në telefonin e tyre. Kjo video u dërgohet familjeve në Egjipt si garanci, të cilat më pas nisin parat me transfert. السلام عليكم. السلام عليكم. أنا سلطان الأحمد أبو أحمد معروف عند كل الناس. راح أستلم من السيد عمر 7000 يورو لشابين أصدقائه أو أولاد بلده. ال7000 أنا مجبور إني أوصلهم من ألبانيا لمدينة بإيطاليا اسمها باري. وعليكم السلام. والكلام عند عمر طبعا هو راح يستلم من الشباب ويسلمني. وانا استلم من احمد وسالم 7000 يورو عشان يوصلوا من البانيا لايطاليا وبسلمهم لابو احمد سلطان. هاي الشاب سالم، هاي احمد. اوكي. Kur ishe në pamje të parë, këta trafikantë arab të duken qesharak. Një njeri i zakonshëm nuk do të paguante para në këtë mënyrë, duke marrë garanci vetëm një video. Por një arab me formim të ulët arsimor, të pashpres, patjetër që është fare lehtë ta manipulosh. Grupi dyti i trafikantëve ishte në zonën e Alidemit në Tiranë. Personi që drejton këtë grup kriminal quhet Odai Muhamet Salem Albeik, i lindur në vitin 1991. انت ما عندك ناس تطلع اوراق اذا انا ما عنديش ناس تطلع هنا قول لي كلام بخلاصه. Trafikanti në këtë rast kërkon bashkëpunim nga dy djemtë që të sjellin njerëz tek ai dhe t'i ndajnë parat bashk. Më pas diskutohen çmimet.
4000 وانا ليا 3. Ky është grupi i tretë që vepron në zonën e ish porcelanit në Tiranë. يعني انت جاهز؟ اكلم الجماعه يبعتوا فلوس ممكن اكلمهم بكره النهارده اكلمهم. تمام، لو فلوسك جاهزه النهارده او بكره ان شاء الله على الصبح كده تطلع في رحله، اول رحله تطلع دي تطلع كده. تمام. وجمد قلبك واختبر عليها. ان شاء الله ولله توصل بألف سلامه. والاثنين اللي انا بحكي لك عنهم لو ربنا ييسر لهم حلهم امنوا بكره بالكتير هيمشوا بعد بكره. بعد بكره يتوقع الله. من دوريز بقى ولا فلورا ولا من دورس من فلورا انت ليك هتركب وهتنزل في بالك. Ndryshe nga trafikantët e tjerë, Alai premton se mund të nxjerrë edhe viza falso. جوازات مضروبه ويطلعوا فلسفه. يا عم انا عملت انا واحد من الناس اقسم بالله عملت اقامه اهي اوريها لك برضه عشان ما تمشيش دي في المطار هنا. انا مستريح لك وعشان مستريح لك انا جبت لك اخر يعني كل اللي عندي انا هعرفك بيه واقول لك عليه. دي اقامه اهي، دي اقامه اسبانيه بتاعتها اهي صورت عليها اقامه اسبانيه. Ndërkohë bizneset arabe si fast food dhe restorante janë kthyer në qendra ku takohen krerët e këtij rrjetit palishëm. Ne u përqendruam vetëm tek arabët që vinë në vendin ton me vizë të rregullt. Fillimisht, një të huaj duhet një ftesë për në Shqipëri nga një shtetas shqiptar i cili bëhet garant. Me këtë ftesë, i huaj merr një vizë 3 mujorëshe por në Shqipëri me motiv biznesi. Hapi i dytë është që ai paraqitet në dyert e QGB për të regjistruar biznesin e tij. Më pas, ati i linde drejta të aplikoj për leje pune si i vetë punësuar. Pas i merr lejen e punës, i linde drejta të aplikoj për leje qëndrimi. Me lejen e qëndrimit, a i bëhet rezident në Shqipëri dhe është i lirë të shohë mundësitë e volitshme për të kaluar në Europë. Ndërkohë, biznesi që a i do të hapte në Shqipëri është fiktiv. A i ekziston vetëm në letra. Ne zbuluam 12 biznese në adresën Rruga Perlat Rexhepi, rezidenca Ivanaj, kati i 4, apartamenti 31 Tiranë. Ky është pallati Ivanaj. Kjo është hyrja 31. Në derë lexohet emri i kompanisë Alpgate. Gjetëm që ky biznes i përket shtetasit maroken i Madh Najar. Ai ka filluar të hapi kompani fantazmë për emigrantët arab. Por ai nuk del vetë në sken. Ai përdor emrin e punonjëses së tij, Fiorella Costare. Për këto 12 kompani që janë regjistruar në të njëjtën adresë, morëm ekstraktet në QGB. Dhe aty ishte skandali më i madh, ku shihet çedimin e thellë të institucioneve shqiptare. Kështu, njëri nga shtetasit arab, Muhamed Arshed, pretendon se në këtë adresë ka hapur një servis makinash. Pra, në katin e 4 të një pallati luksoz, në zemër të bllokut, në të njëjtin vend me 12 biznese të tjera, ky zotria pretendon se ka një servis makinash. Vend tjetër ose adresë të dytë, ku ushtron aktivitetin, nuk ka. Në servis, po ky servisi është apo s'është? Hyn makina, ka një qepen që ulet ngrihet, ka 2 mekanik, ka një gjenerik, nuk e di, ka një lavazh. Në bazë të këtyre, në qoftë se këto janë absurde, pastaj hym në atë rrjetin kriminal. Nga 10 biznese, ne dolëm të verifikonim disa prej tyre. Adresa juaj? Rruga Kemal Stafa, pallati 17, shkalla 1, apartamenti 2. Për sa vitesh jetoni këtu? Që kur është bërë pallati? 30 vjet, 35 sa ka 40. E keni lëshuar ndonjëherë me qira? Absolutisht, ja. Në shtëpinë e kësaj zonje, supozohet ishin 3 biznese me pronar arab. Nëse shohim emailin e këtyre kompanive, shohim që i përket një personi të vetëm, Maher Abbas. Ai ka hapur 14 kompani në Tiranë. Si pronar, rezultojnë emra të shtetasve të tjerë. Por, kudo, del emaili i Maher Abbas. Pasi ka ndjekur emisionin Top Story javën e kaluar, ai na dërgoi një video që e ka bërë vetëm me telefon. Ai mohon të ketë lidhje me këtë mashtrim. Ai shprehet se këto kompani ai ka hapur për llogari të një shtetasi shqiptar me emrin Sami Hoxha. Selam aleikum ورحمة وبركاته. أمس شفت فيديو وصلني امبارح فيديو طبعا على موضوع ألبانيا وإن احنا بنصلح شركة وهمية. طبعا احنا كنا حريصين لما دخلنا ألبانيا، كنا حريصين ان احنا ما نعملش يعني اي اخطاء بقدر الامكان. سبحان الله
المهم طبعا الله لا يسامحه اللي ورطنا. انا طبعا لما تعرفت على سامي، تمام، سامي قال لي يعني هذا شيء من حقك انه يعني تقدر مسموح لك تجيب اي واحد بالشركة حقك، مسموح لك، وهذا شيء من حقك. كنت أعمل يعني ما كنت أعرف إن هذا الشيء. Ajo që doli në panga investigimi Top Storyt ishin institucionet e dobta të vendit tonë që nuk kontrollojnë dot mënyrën se si japen këto kompani fantazëm. Për ta shpjeguar më thjesht për publikun, nëse shkon pranë qendrës kombëtare të biznesit, ti mund të krijosh një kompani vetëm me një kartë identiteti dhe një pagesë prej 150 lekësh. Aty mund të shkruash të dhënat të rreme, si adresë emaili jo të sakt, selinë e biznesit gabim dhe numër telefoni inekzistent. Kjo më pas shkakton zinxhir problemet. Tatimet nuk e identifikojnë dot këtë biznes. Taksat nuk mlidhen dhe krijohen probleme me pronarët e vërtet të adresave, siç treguam në fillim të emisionit. Unë ndoqja emisionin tuaj në Top Story, ishte vërtet ishte shqetësuese që pam. Ato çka thanë aty ishin të frikshme. Edhe për mënyrën të lehtësinë se si këta njerëz aksesojnë në sistemin ton për ta përdorur për qëllime kriminale. Pra çfarë bëhet? Ata në pikpamja e tyre janë makiavelista. Përdorin qëllime, mjete të lishme për të arritur fitimet nëpërmjet veprave si trafikimit e tjera. Sot, nëse hapim një librezuj apo dritash, duhen një sër dokumentash, përfshirë edhe certifikatën e pronës. Ndërkohë, për krijimin e një biznesi, çuditërisht nuk kërkohet asnjë dokument. Top Story shkoi edhe tek zyrat e punës, atje ku pronarët e huaj të këtyre bizneseve kanë marrë lejen e punës. Edhe këtu, përgjigjja e zyrtarëve ishte përcjellse, duke thënë se nuk ishte kompetencë e tyre. Për sa i përket pjesës së vetpunësimit, që janë shtetasit e huaj që kanë të drejtë të hapin një biznes në Shqipëri, për çështjen e verifikimit në terren nuk është kompetencë e zyrës punës. Në momentin që ne verifikojmë që ai është i regjistruar, aty përfundon procesi i punës tonë. Top Story ju drejtua edhe inspektoriatit të punës, meqense puna e tyre prek nga afër terrenin. Titullarët e inspektoriatit nuk pranuan të jepnin intervistë. Ata na u përgjigjen me shkrim. Inspektimi i punës lidhet drejt për së drejti me kontroll të punësimit. Jemi të fokusuar në verifikimin dhe kontrollin e punëmarrësve në vendin e punës. Në rastin e mos zhvillimit të aktivitetit në një adresë të caktuar, pavarësisht se kjo është e deklaruar, për ISHPSH nuk përbën shkelje për sa kohë nuk kemi punëmarrës për të cilët nuk po respektohen dispozitat ligjore. Përveç QGB dhe zyrave të punës, as inspektoriati i punës dhe drejtoria e tatimeve nuk mbajtën përgjegjësi për bizneset fiktive që hapen në Shqipëri. Por, ekspertët që kanë ndjekur investigimin e Top Story mendojnë ndryshe. Duhet të jetë direkt subjekt kontrolli nga inspektorët e drejtorisë regionale të tatimeve ose nga hetimit tatimor në Republikën e Shqipërisë. Pra ka organe që mund ta kontrollojnë fiktivitetin, sepse nëpërmjet fiktivitetit këto biznese mund të jenë subjekte shumë veprave penale, siç është mashtrimi, skema mashtruese me TVSH, pastrimi parave, pastrimi produkteve nga veprimtari kriminale, për qëllime terrorizmi. Falpërgjumjes së institucioneve shqiptare, trafikantët pretendojnë se kompanit fiktive kopsiten aq mirë sa se dirama nuk do t'i gjente dot. وانا بيجي مشاكل باخد كل حاجه وبعمل كل حاجه ثانيه يعني يجي يخرج من البلد والله لو بيجي اي جرامه نفس رئيس الوزراء يدور وراه مش هيعرف لان انا مش حاجه بص على خوات. Autoritetet e larta shtetërore duhet kishin bërë detyrën dhe të ushtronin presion nga lart që këto grupe trafikantësh të kapeshin, por ata nuk e kanë bërë. Në rast më të mirë keni ushtruar ju presionin, duke shfaqur edhe duke bërë reportazhe të tilla, duke treguar edhe qytetarëve edhe popullit dhe atyre që kishin bërë vesh shurdhër, duke treguar se në Shqipëri ndodh kjo gjë, por ata nuk mund të fshihen më tani. Ata e shikojnë që kjo po ndodh, realisht kjo ndodh në Shqipëri. Dhe duhet të marrë masa urgjente. Urgjente, është një fenomen i frikshëm.
Ato që dëgjuam në emisionin e parë janë të frikshme. Tani, do të ndalemi tek pjesa më interesante e këtij investigimi. Kush janë njerëzit në Shqipëri që organizojnë këtë lloj trafiku të palishëm dhe si janë të lidhur ata me zyrtarët e lartë shtetëror? Teksa ne bënim kërkimet tona dhe merrnim në pyetje denoncuesit arab, na dalin në dritë edhe emra të tjerë. في واحد اسمه عمرو ومصطفى ورامي وسامي. Ne pyetëm se cilët janë njerëzit që bëjnë trafikun dhe hapin kompani fantazëm për arabët në Shqipëri. Mes disa trafikantëve arab, të cilët ne i përmendim më sipër, na rezulton edhe një person me emrin Sami. Ne i kërkuam denoncuesit ta identifikoj përmes fotove në internet. This person, Sami? Yes. إن هو يمشينا على إيطاليا بس خلص لهم ورقة ويمشي على أي مكان إيطاليا رومانيا أي حتة. Nga profili në Facebook, kuptojmë që bëhet fjalë për shtetasin shqiptar Sami Hoxha. U interesua më tej dhe na rezultoi që ky person ka lidhje të forta me policinë e kufirit. Faktikisht, gruaja e tij është drejtoresh në drejtorinë rajonale të kufirit dhe emigracionit Tiranë. Ajo quhet Enkeleda Toska dhe mban këtë detyrë që nga shkurti vitit 2018. Kuptuam që këtu kemi të bëjmë me një rrjet të organizuar mirë dhe me lidhje të forta me strukturat e policisë së shtetit. Para se të shkonim në zyrën e zotit Sami Hoxha, ne bëm disa kërkime mbi të kaluarën e tij dhe punët që ka bërë. Sipas një dokumenti që morëm në drejtorinë e tatimeve, zoti Hoxha është aksioner në disa kompani të vogla, por nga viti 2011 e para nuk ka gjurmë të tij në regjistrat tatimor. Shohim që në periudha të shkurtra ai ka punuar në kompaninë Albania Airways dhe në kompaninë Spy Kapag Transadriatica. Si biznes të vetin, ai ka kompaninë Frenki, ku i ndan aksionet me një shtetas arab me emrin Adel Thabi. Një kompani që shumer janë bllokuar aksionet me vendim gjykate për mos shlyerje detyrimi. Kompania tjetër që zotron Sami Hoxha është më interesante. Ajo quhet Global Future One. Kjo kompani është hapur në vitin 2019, ndër të tjera, objekti i saj veprimit lidhet direkt me emigrantët. Ndihmon në plotësimin e dokumentacionit të nevojshëm për pajisjen me vizë, leje qëndrimi, si dhe ndjekësurinë e këtij dokumentacioni deri në përfundim. Shërbime në zyrën e punës, emigracionit, institucioneve të ndryshme shtetërore në bazë të marrëveshjeve me bizneset dhe individ të veçantë. Pra zoti Sami Hoxha ka bërë një biznes që ka për objekt shërbimet e emigracionit, atje ku gruaja e vet është drejtoresh. Ne gjetëm edhe shumë kompani të tjera që janë të regjistruara në emrat e shtetasve arab. Por, emaili dhe numri i telefonit janë të zotit Sami. Pyetëm denoncuesin egjiptian nëse njihte fotografinë e gruas së Sami Hoxhës. Which this person you have والشخصية اللي شفتها؟ سي مرات سامي برضو في المكتب عند سامي. عند اوفيس فور سامي. شفتها مع سامي في المكتب؟ قول شفتها. ايوه شفتها مع سامي في كل الاثنين في المكتب مع سامي. This two lady in office for سامي. بيشتغلوا معه؟ سي. Tani ngelet për të vërtetuar nëse Sami Hoxha përdor pozitën e bashkëshortes për t'i bërë favor klientëve të tij në shkelje të ligjit. Fillimisht, dërgojmë bashkëpunëtorët tanë tek zyra e emigracionit, pasi njëri prej tyre nuk rinovon dot lejen e qëndrimit. English, Italian, which is good for you? Italian. Allora, mancano i registrazioni per i contributi. Devi andare in ufficio di tasse, prendi questa registrazione che sei registrata per pagare i contributi e anche le assicurazioni. E poi vediamo che tu sei in sistema, perché manca questo documento che tu sei registrata per le tasse e per i contributi. Ok? Pra, në këtë moment, ky emigrant nuk e rinovon dot lejen e qëndrimit, sepse ka detyrime të papaguara në taksa dhe sigurime shoqërore. Të shohim nëse lejen mund ta rregullojë Sami Hoxha, duke ndërhyrë tek gruaja e tij. Ndërsa shkojnë në zyrën e Samiut, flasin në telefon dhe i thonë se kanë një bisedë për të sjellë në Shqipëri disa egjiptianë të tjerë. Sami u pranon dhe lë një takim.
Zyra e Sami Hoxhës ndodhet në rrugën Abdullah Keta, përballë me shkollën Servete Maçi në Tiranë. Ajo nuk ka asnjë logo dhe asnjë tabelë treguese nga jashtë. Por, sipas regjistrit të QKB-s, ajo është adresa e kompanisë Global Future One. Djemtë e infiltruar i propozojnë Samiut një bashkëpunim. Ata i thonë se duan të sjellin një familje nga Egjipti në Shqipëri për ta nisur drejt Italisë. Dhe Samiu duhet i bëjë dokumentat. Pastaj, fitimet duhet i ndajmë bashkë. Chiedo al ragazzo, anche c'è una madame, chiedo a bambino, naturalmente tu. Ragazzo, madame? Due ragazzi grandi, 30 anni, 30 anni. Una 30 anni, una 30 anni, due ragazzi così. Anche madame, anche due bambino, una anni, anche 2 anni qua. My friend, anche madame my friend, nemico italiano. Ok. Quando sono scrivi tutti. Scrivo tutti. Sì, perché targama 30 anni. 30 anni. 30 anni, sì. Yes, the madame? Madame. Sì, no problem. Non capisco. The wife? Sì. Ok. Madame, due bambini? Bambini? Ragazza o ragazzo? No problem. Bambini? 2 anni. 2 anni e 3 anni. Anche un anno, 2 anni. 2 anni e 3 anni. Sì, maximum. Yes. Sì. Per tutti, 1, 3. 3 for you. 3 for 2. 3 for 2. يعني tutti أسامي. بيقول لك ده Only for you, this price, no. الشغل ده لنا احنا بس. Grazie Sami. 13 for 4. 3 are for you. Okay. When I take money, I give you 3. Okay, 10 for me. Yeah. And 3 for you, right? Follow. Follow 13. Follow 4. 13. 10 for me, 3 for you. I give you 3,000 euros. Okay? Pra kjo familje, që të vijë në Shqipëri dhe të marrë leje qëndrimi, duhet paguaj tek Sami Hoxha 13.000 euro. Në këmbim, Samiu do t'ju dërgojë atyre një ftesë, do t'ju hapi një kompani fantazëm, do t'ju marri lejen e punës dhe në fund, lejen e qëndrimit tek gruaja e tij. Kjo është një metodë mjaft e zgjuar që bën hile me procedurat ligjore. Pasi në vetvete, kompania që do të hap Samiu është totalisht brenda ligjeve. Por qëllimi, pse po hapet nuk është për investim në Shqipëri, por për emigracion të palishëm. Problemi është që gjykoj unë që këtu në vendin tonë kemi grupe individësh apo thjesht individ, të cilët kanë kurajën, kanë edhe mundësinë që të garantojnë dokumentat e duhura për të ftuar njerëz për të ardhur në një formë legale, duke anashkaluar në këtë rast, duke mashtruar më konkretisht, do thosha unë, 3 institucione shumë të rëndësishme të sigurisë kombëtare, siç është Shërbimi Informativ Kombëtar, Ministria e Jashtme dhe Ministria e Brendshme, sepse që ky person të vinë në Shqipëri me vizë pune, sigurisht janë këto 3 institucione të cilët japin okejin. Pra në rastin konkret të 3 institucionet janë mashtruar dhe janë nxjerrë jashtë lojet, duke organizuar, do të thosha unë në hundën e tyre, një trafik të mirëfillt të emigracionit ilegal. Në zyrën e Samiut, biseda vazhdon për afatet e kopsitjes së dokumentave. Quando avevo documenti quando ho finito 2 settimane, 3 settimane, una mezzo. 3 for you. The money, tutto qua. You come follow day, but the money is no, your friend Dalal. No, money qui.
but no parlare. No, because ناصر نو parlare, حازم نو parlare, حازم. No parlare. Parlare solo se. Salim Ahmad. Tu non sai niente? Io guarda noi. Vuoi non parlare soldi? It's okay. Soldi, Ahmad dammi soldi, Salim Ahmad dammi soldi. Caffè gratis. No Azem, no professor, no verdad. Per favore. Arabs? Samiu ju sugjeron dy djemve të infiltruar të mos humbin kohë, pasi për një muaj mund të përfundojnë në Itali. 20 giorni, finito tutti? Wala finito corona? Forse di mano. Guarda. La tempa. Una mezza. Una mezza. Posso io hai che buon documentario? Sì, no problem. Adesso ho ragione prende il documento. Okay, so start collect the document. WhatsApp? Send to me. WhatsApp, sì. Send to me nota. Në momentin që mbaruan pazaret për familjen egjiptiane që duan ta sjellin në Shqipëri, njëri nga djemt i kërkon si favor Samiut t'i rregullojë lejen e qëndrimit tek gruaja e tij. Ai e kërkon si favor sepse nuk ka para të paguajë detyrimet. Finito questo giorno qua, esame. Finito questo giorno qua. Il pay? Sì, 3 giorni, 4 giorni, finito tutti, questo giorno qua. Qua, questo giorno. Finito 2 giorni, sì. Banca, solo banca. Sì, tutto capito, sì. Stavo parlando di madame Filippa, sa. No, io... Scrivi. Non c'è una distrazione. Non devi, just today not a problem. Ok. Guarda il madame? Ok? Madame, ok. Con le madame e io andiamo al madame via il soggiorno. Ok? Ok. Così gratis, Ahmad, gratis. Ok? No, man. Gratis. Me këtë premtim, dolëm nga zyra e Samiut, duke pritur ditën e ënë që të merrnim lejen e qëndrimit të nxjerr në shkelje të procedurave. Por si për çudi, ditën e ënë në mëngjes, Sami Hoxha nuk dilte në telefon. Ne shkuam tek zyra e tij, por ai nuk ishte. Pas disa orësh pritje, ai hap telefonin, por nuk pranon të vijë në takim. Sami, io adesso in maktab, io arrivo dammi tu 1000 euro adesso, vieni in maktab, io pagate soldi. Dove Sami? Dove sei? Parlare adesso per favore, sono io in maktab, adesso dammi 1000 euro. Në telefon, Sami Hoxha ju kërkoi dy djemve që të mos i thonin askujt që e kanë takuar. Dhe gjithashtu, i vuri në dieni se për 3 muaj nuk do të hapi zyrën. Arsyem se Sami Hoxha reagoi në këtë mënyrë, ne e kuptuam pak orë më vonë. Një superaksion i policisë shqiptare dhe agjentëve federal pranë ambasadës amerikane kishte vënë në prangë 24 persona për falsifikim dokumentash dhe emigracion të palishëm. Ka zhvilluar dhe kryer një hetim të përbashkët për goditjen e një grupi kriminal lidhur me kontrabandimin e qenieve njerëzore, falsifikimin e dokumentave të udhëtimit dhe shkeljen e ligjit për emigracionin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këtu u mbyll çdo rrugë për të takuar përsëri me këtë njeri. Sami Hoxha u fsheh nga frika, por ne gjetëm mënyra të tjera për të zbuluar më shumë rreth tij. Top Story siguroi një video që një ambasador në një shtet të lindjes së mesme i kishte bërë Sami Hoxhës pak muaj më parë. Ambasadori interesohet se si të sjelli klient nga vendi i tij në Shqipëri dhe t'i japi biznes. Great. Sorry, excuse me, your name is Sami, right?
Trusted in the immigration, in immigration in Albania. So, some of my friends, some of my clients, they ask me how they go to Albania or to Georgia or something. Samiu I thot ambasadorit që të ketë besim të plot, pasi puna e tij bëhet përmes lidhjeve shumë të forta në Shqipëri. Kjo video është bërë nga fundi vitit 2019. So for my connection, so we have very powerful connection here. Pardon? We have very powerful and very good connection in all over Albania. Great. This is what I want to hear. Lidhja e fuqishme e Samiut në Shqipëri është pikërisht gruaja e tij, Enkeleda Toska. Ne bëm një ulëmtim edhe në gjendjen e tyre civile dhe zbuluam se faktikisht Sami Hoxha dhe Enkeleda Toska janë të divorcuar. Por nëse hedh një sy akordimit të datave, dalin në dritë fakte interesante. Ministria e Brendshme, Policia e Shtetit kanë prodhuar. Në datën 15 shkurt 2018, Enkeleda emërohet drejtoreshe e emigracionit në Tiranë. Pak muaj më vonë, ajo dhe Samiu fillojnë procedurat e divorcit me pëlqim reciprok, duke bërë një akt marrëveshje para noterit. Konkretisht, më datë 6 teti 2018. Një muaj pas fillimit të divorcit, më 29 shtator 2019, Samiu themelon kompaninë e tij, Global Future One, me të cilën punon edhe sot. Më 24 tetor 2019, Sami Hoxha dhe Enkeleda Toska divorcohen zyrtarisht. Kjo është një kopje e vendimit të gjykatës për divorcin e tyre. Një divorc paqësor mes të dyve. Gjatë hetimit gjyqësor rezultoi se kërkuesit kanë rënë dakord që të zgjidhin martesën me pëlqim reciprok, konform nenit 125 të kodit të familjes. Kjo lëvizje të jep përshtypjen e një divorci fiktiv. Sipas burimeve jo zyrtare, ata vazhdojnë të jetojnë bashkë si çift, edhe pse të divorcuar. Divorci thjesht kamufloi bashkëpunimin e tyre për trafikimin e emigrantëve arab. Kjo u vërtetua edhe nga arabët të cilët I thonin Samiut që zonja e tij do të rregullonte lejen e qëndrimit. ضرب المدام؟ اوكي؟ المدام اوكي. المدام هي هولندية عندهم المدام بيها المستشار. اوكي؟ اوكي. Përveç përfshirjes së bashkëshortit të drejtoreshës së kufirit në Policinë e Shtetit, Enkeleda Toska, Top Story zbuloi edhe fije të tjera. Një nga emigrantët që ne intervistuam na tregon se në zyrën e Samiut ka parë edhe një zonjë tjetër që punon me të. This is Suela. دي اسمها سهيلة. Have you met? شفتها في أي مكان؟ Person? سي عند سامي، عند سامي في المكتب. سي والسامي في المكتب من كونفيس فور سامي. لافورون سامي. بتشتغل مع سامي؟ سي work with سامي. Kjo zonjë quhet Suela Kacabani. Ajo në fakt është motra e Enkeleda Toskës dhe kunata e Sami Hoxhës. Çuditërisht, edhe ajo bën të njëjtën punë si kunati I saj. Ajo është regjistruar në QGB si person fizik. Objekti I aktivitetit të saj parësor është konsulenca dhe rekrutimi për punësim brenda dhe jashtë vendit. Ne gjetëm disa kompani arabe të regjistruara në QGB nga shtetas të ndryshëm arab. Në pamje të parë, nuk del asnjë emër I dyshimt, por nëse hapim listën e dokumentave plotësuese, na del një surprizë. Aty gjejmë një prokur të posaçme me emrin e Suela Kacabanit. Biznesi me arabët duket mjaft fitimprurës. Por gjithë ky fitim duket se shkon në një dorë të vetme, familja e Enkeleda Toskës. Në pjesën e parë të emisionit, ne zbuluam një palestinez I quajtur Salim Sheikh Yusuf. Ky është një personazh kontrovers, I akuzuar për trafik të arabëve. Emri I tij është përmendur edhe nga ambasada palestineze në Tiranë në një memo sekrete që publikoi ekskluzivisht Top Story. Aty thuaj se Salim shoqërohet me trafikant dhe pazaret I bën në një restorant në qendër të Tiranës pas 15 katëshit. Salim ka qenë në vëzhgim vazhdimisht nga shërbimi informativ, për shkak se ndaj tij kishte dyshime për trafik të luftëtarëve të ISIS. Këtë akuzë e pohoi edhe një kolegu I tij arab.
15 persona, Greqia, Salim. Në Greqia, Tiran, edhe hiku restoranti Salimi, hapo për restoranti Salimi, edhe gjeta një makinë, në vajë, po, edhe t'i bërë kohë, e në këso, në Greqia, në derë në Tiran, Shqipi, kuptovo ma sujtë. Leo, nuk tatë farë, s'ka bëjt farë, kuptovo, se, kjo artist, Daesh, ISIS. Ne I bëm një prezantim të gjatë palestinezit Salim, pasi ai ka qenë më herët edhe bashkëpunëtor I ngushtë me Suela Kacabanin, motrën e drejtoreshës së policisë së Kufirit. Të infiltruarit e Top Storyt I kanë bërë një video Salim, I cili u pyet për pazaret e trafikut që bënte Suela. You speak for me before she asked for your money for put people in system. Yes, they have. Yeah, it was before, but now she can't do nothing. It was she taking 1,000 euros. This time? هي أختها الشيف كانت. It's big sister chief for police. So Haila, the chief in the immigration is the sister. You understand? This is And she take it together money, not only for Zoe. Çuditërisht, ky trafikant I rrezikshëm, drejtorinë e emigracionit në Tiranë që ndodhet në Laprak, e ka bërë si shtëpinë e tij. Ai ka lidhje me shumë njerëz aty brenda. Emrat e tyre do t'i tregojmë pak më vonë. Salim thot se I ka filluar pazaret me Suela Kacabanin me çmime shumë të ulta, por më pas ajo I ka rritur shumë çmimet dhe kjo e ka prishur marrëdhënien e tyre. First time I connect with her, she do it the papers for my cousin 300 euro. أول مرة 300 euro. And this And time? after she take it 1,000. After 1,200. After 1,500. Last she take it 2,000. She show me. So here was I go for her in the office upstairs. You know where is the office? Jamliko up. No. It was for up. It was there, the office. I go there with her, with my friend, was has papers. And she want to take for him the money more. I tell him, don't want to do nothing. Just give me all the paper for him. And I do it. Don't want to connect with you. For these things, it is coming crazy for me. Për shkak të çmimit të lartë që vendoste Suela, palestinezi Salim nuk I dërgonte më emigrantët tek ajo. Sipas tij, Suela dhe motra e saj, drejtoreshe e policisë kufitare, bën një akmarrje të fortë, duke I bllokuar të gjithë punën e trafikimit Salimit. And she put it my name in the immigration about her sister. And everything's about my name. All the residents close. Off. Cancel it? Not for me, my residence. My sister residence close. My mother close. Because she not coming stay 6 months. All it is finished. And 2 person I was catch and she's no, this is for me. It's closed. And Altin was here help me. He tell me, Salim, I can't do nothing this time. The director, it is big problem. Për shkak se I prishi marrëdhëniet me drejtoreshën e policisë kufitare, Enkeleda Toskën dhe motrën e saj Suela, trafikanti Salim mbeti shumë kohë pa punë. Ai doli jashtë lojë në tregun e emigrantëve arab. Për këtë, ai u drejtua në policinë e shtetit për denoncim. I stay 6 months without work with these things. After I meet someone, he work up, and I meet the big one, and I tell him 1, 2, 3. He tell me, don't worry, keep it. And also what he say me, if you can catch about Suhaila one video about she taking the money out of things, and I can't do. Where I can't take. He tell me, if you take it just one video for her, she do these things, because he know her is a sister. And she connect with her. Salim thot se ka takuar të madhin në policinë e shtetit. E ka vënë në dieni për trafikun e emigrantëve që e kontrollon drejtoresha e Kufirit, Enkeleda Toska dhe familjarët e saj. Çuditërisht, policia e shtetit nuk ka bërë asgjë deri më sot, madje as vetë I madhi I policisë. Por, ai ishte I madhi, drejtori I përgjithshëm I policisë së shtetit Ardi Veliu? Këtë nuk e vërtetuam dot. Trafikanti palestinez tregoi abuzimet në kohën kur kishte marrëdhënie të mira me Enkeleda Toskën. Ajo I rinovonte këtij të fundit leje qëndrimi për arabët edhe kur ata nuk kishin qëndruar fare në Shqipëri. No, not say for Abu Azmi. About this the system.
you want to go, you have residence here, you go outside Albania, even if you're in the system. And if you want to renew the residence without to come here, also we do. Ndoshta, tani që është prishur me Salimin, këto favore në shkelje të ligjit, Engeleda i bën për klientët e Sami Hoxhës dhe të Suela Kacabanit. Sami Hoxha, bashkëshorti i Engeleda Toskës, ka gjetur edhe një skem tjetër për të humbur gjurmët e tij. Veprimet në qendrën kombëtare të biznesit për klientët e tij arab nuk i bën ai vet. Gjithnjë mbulohet duke dërguar bashkëpunëtor të tij. Le të marrim një shembull. Kemi kompaninë El Ashmawi. Kjo është kompania e shtetasit Tarek El Ashmawi, e hapur në mars 2020. Pra, një rast i freskët fare. Por shohim që në momentin e aplikimit, pagesën bankare për regjistrim e ka bërë një arab tjetër me emrin Maher Abbas. Deri këtu, duket thjesht si një bashkëpunim mes dy shtetasve arab. Mund të dyshojmë që trafikanti është Maher, por sipas ligjit, ftesën zyrtare dhe garancinë për vizë duhet ta bëjë një shqiptar. Maher nuk do të mund të aftonte mikun e tij arab Tarek në Shqipëri për punë. Me një kërkim të vogël, ne arritëm të gjejmë ftesën zyrtare për zotin Tarek që të vinë në Shqipëri. Dhe atë ftesë e ka bërë Sami Hoxha. Pra, nëse ne do të shikonim vetëm të dhënat në QGB, emigranti do të na dukej se ishte klienti i Maherit, por në fakt ai ishte klienti i Sami Hoxhës. Ne kontrolluam dhe na rezulton se Maher ka hapur në Shqipëri 14 kompani për shtetas të tjerë arab. Në fakt ata janë klientë të Sami Hoxhës. Kukullat të tilla si Maher, Samiu ka dhe shumë të tjerë. Ata vetë organizuar nuk e kanë mundësinë pa ndihmën e grupeve shqiptare, sepse do të jetë një shtetas shqiptar që t'i ftojë këtu. Kështu që ky është rasti i parë. Dhe institucionet shqiptare i kanë kontrolluar para se të vinë. Kështu që është e pamundur të zhvillohet pa mbështetjen e grupeve kriminale apo dhe të individëve. Unë nuk mund të kemi elementet e duhur për të dhënë një përgjigje të saktë, nuk e di se si është zhvilluar. Por pa mbështetjen e tyre është pothuajse përshtatësisht e pamundur që ata të vinë edhe të largohen, sepse thash edhe një herë, dikush u ofron një vend pune, dikush bëhet garant për ta që të vinë këtu. Shpesh Sami Hoxha dhe ftesat për të huajt nuk i bën vet. As kukullat e tij arabe nuk i përdor dot sepse ftesa duhet vi me patjetër nga shtetas shqiptar. Në këtë rast, Samiu përdor familjarët e tij. Shikoni këtë kompani që ka shetasi arab, Malek Sabri. Të dhënat ja ka regjistruar në QGB një person i quajtur Bedri Kaçeli, por ftesën zyrtare ja ka bërë Flakim Hoxha, që është vëllai i Sami Hoxhës. Të gjithë këta emra që shikoni në listë janë bashkëpunëtor të Sami Hoxhës. Ata bëjnë ftesa ose hapin kompani për arabët për llogaritë të tij. Duket qartë se i gjithë ky biznes me emigrantët arab në pjesën më të madhe kontrollohet nga Sami Hoxha dhe njerëzit e tij. Por pas Sami Hoxhës, qëndron Engeleda Toska, një zyrtare e lartë e Policisë së Shtetit. Ajo është një nga 7 zyrtarët e policisë që kanë studiuar në Byron Federale të Hetimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në rrethin e parë të saj qëndron bashkëshorti Samiu dhe motra Suela. Më pas, rrethi i dytë është kunati Samiut dhe kukulla e tij arabe si Maher dhe shumë të tjerë. Ne e kontaktuam zonjën Toska për një intervistë. Madje, kontaktuam edhe sektorin e medias në drejtorinë e përgjithshme të Policisë së Shtetit që të na caktonte një intervistë me zonjën në fjalë. Por, nuk morëm asnjë përgjigje. Por nuk është vetëm Engeleda Toska nga radhët e policisë që ja kanë ndier lezetin biznesit me arabët. Këtë punë kanë filluar ta bëjnë edhe ish drejtor të Policisë Kufitare dhe të emigracionit. Një prej tyre është Nikol Ndoci. Ne kemi gjetur 8 kompani të shtetasve arab, ku në të gjitha, emaili dhe telefoni si kontakt janë të zotit Ndoci. Ai madje në disa prej tyre është bërë aksioner 50% me shtetasit arab. Ne kontaktuam zotin Ndoci për një intervistë, por as ai nuk pranoi. Skandalet me lejet e qëndrimit me investitor të rem plasën për herë të parë në Shqipëri në vitin 2019, ku 2 biznesmen indian, vëllezërit Nitin dhe Çetan Kumar Sandesara, janë zim faqen Shqipërisë. Ata erdhën këtu si investitor strategjik dhe u pajisën me pasaportë shqiptare, por jo vetëm kaq. 2 indianët përfituan me mbështetjen e bushatit edhe titullin e konsullit të nderit. Në fund, ata dolën 2 indian mashtrues që kishin vjedhur $725 milion nga bankat indiane. Kur u zbulua skandali, u arrit të arrestojë në Shqipëri vetëm një bashkëpunëtor i tyre. 2 vëllezërit kanë humbur gjurmët dhe sot nuk dihet se ku janë. Në të njëjtën mënyrë,
po futen në Shqipëri si investitor qindra egjiptian, maroken, sirian, jemenas e të tjerë. Shqipëria sot është kthyer në korridorin kryesor të trafikimit të tyre. Sami Hoxha bëri një premtim për të nxjerrë leje qëndrimi jashtë procedurave ligjore, por nuk e vërtetuam dot. Për t'i shkuar deri në fund, ne vendosëm të investigojmë ortakët e zotit Sami. Pak më lart, ne përmendëm që në kompaninë Frenki, ai ka si ortak një shtetas arab nga Jemeni me emrin Adel Thabi. Ne kërkuam të zbulojmë se si e ka marrë lejen e qëndrimit ortaku i Sami Hoxhës. Kjo është leja e qëndrimit për Adel Thabin. E nxjerr në datë 15 shkurt 2019 me një afat 5 vjeçar. Kjo është procedura aplikimit e fotografuar në sistemin e drejtorisë së Policisë kufitare. Aty, lexojmë se garant për këtë shtetas është bërë kompania Frenki. Pozicioni i tij në këtë kompani është ortak biznesi. Tani, të shohim se si e ka marrë ai lejen e qëndrimit në zyrën e emigracionit, atje ku është drejtoresh gruaja e Sami Hoxhës. Do të verifikojmë datat se kur Adel është bërë ortak në kompaninë Frenki, kur ka aplikuar për leje qëndrimi dhe kur e ka marrë atë leje. Leja e tij e qëndrimit mban datën 15 shkurt 2019, e vlefshme deri në 15 shkurt 2025. Por, një muaj e gjysmë më vonë, më datë 26 mars 2019, aplikimi i tij rezulton se sapo kishte nisur. Madje, kishte mangësira. Ati lihet 30 ditë afat për të dorëzuar ekstraktin e QGB. Adel Thabi nuk ishte si ta dorëzonte ekstraktin e QGB, sepse nuk ishte bërë ortak akoma me Sami Hoxhën. Sipas vendimit të asamblesë së kompanisë, ai është bërë ortak në datën 29 prill 2019. Më 20 maj, dorëzon dokumentat e munguara. Duhet i dorëzonte brenda 30 ditësh, por në fakt i ka dorëzuar pas 56 ditësh. Çuditërisht, 2 ditë më vonë, sistemi tregon se leja e tij e qëndrimit miratohet. Këtu kemi të bëjmë me një procedurë që është bërë gjitha mbrapsht. Pra, ortaku i Sami Hoxhës nga Jemeni ka marrë leje e qëndrimi që në muajin shkurt në emër të kompanisë Frenki, por është bërë ortak i kësaj kompanie 3 muaj më vonë. Nuk mund të merret leja e qëndrimit të personit pa pasur kalimin e kuotave në funksion të tij apo në funksion të biznesit. Në rastin konkret, nëse personi nuk ka leje tjetër, është një falsifikim që ka bërë zyra e përkatëse që ka lëshuar lejen e qëndrimit dhe këtu hyn tek shpërdorimi i detyrës edhe tek vepra tjera penale që mund të jenë. Këto fakte tregojnë favoret që Sami Hoxha bënte për bashkëpunëtorët e tij, duke përdorur postin e gruas si drejtoresh të emigracionit. Këtu do t'i rikthehemi edhe një herë bisedës në telefon që Sami Hoxha bënte me ambasadorin nga lindja e mesme. Ky i fundit i kërkon Samiut garanci nëse klientët e tij do të marrin lejen e qëndrimit edhe nëse nuk qëndrojnë në Shqipëri sipas afateve ligjore. Samiu del garant duke i treguar pikërisht lejen e qëndrimit që ka nxjerr për Adel Thabin. I just want to ask you about how much time he should stay in Albania in order to get the permanent residence. So because he doesn't have time, because he has work, he's a businessman. Okay, because I was told, I think by one of my colleagues or my, I did a research. Okay, I did a research and I was told that my client must stay for 6 months in Albania. But this is a problem because my friend, he can't do this, he has a work. Can you see this one? Can you see this one, please? Can you see the dates? Yes. 2019, 2025. Yes. Pra, Sami Hoxha i bën reklam vetes tek të tjerët, sa i mund të rregullojë çdo lloj leje qëndrimi për ata që vinë në Shqipëri, edhe pa respektuar afatet. Kjo sepse ai ka lidhje të forta. So for my connection, so we have very powerful connection here. Pardon?
we have very powerful and very good connection in all over Albania. Great. This is what I want to hear. Adel Thabi nuk është i vetmi rast. Emri tregtar, Jafea General Trading Group, ortakët Adnan Hajdara, Mohamed Mohsen. Email samihoxha2004@yahoo.com. Adnan Hajdara Mohamed Mohsen, shtetas jemenas, lindur më 1 janar 1982. Emroj si përfaqësuesi intim ligjor zotin Sami Hoxha, i biri Ramazanit dhe Zenës, datëlindja 1 shtator 1970. Ne kemi një leje qëndrimi tjetër të ortakëve të Sami Hoxhës. Salah Mohamed Jubran Al-Sadi, në datën 23 tetor 2019, i ka rinovuar leje qëndrimi 2 vjeçare. Sipas ligjit për të rinovuar lejen, atij duhet të mos ikte jashtë Shqipërisë për të paktën 6 muaj. Referuar sistemi Teams, ne shohim se ai asnjëherë nuk ka qëndruar më shumë se 2 javë në Shqipëri. Pra, rinovimin e lejes e ka marrë në mënyrë abuzive. Në biznesin e Salah, të regjistruar në QGB, adresa e emailit është e Sami Hoxhës. Kjo tregon se kush e ka ndihmuar atë të marrë leje qëndrimi në mënyrë abuzive. Tek leja e qëndrimit më lartë, për ortakun e Sami Hoxhës, shohim emrin e specialistit që ka përgatitur praktikën. Ai quhet Altin Hasani, shef seksioni në drejtorinë e Policisë kufitare. Ky njeri njihet brenda zyrave të emigracionit si i besuari Enkeleda Toskës. Madje, ai ka miqësi me trafikantin palestinez Salim El Sheikh Yusuf. Altin is good guy. Believe me, it is my friend. Altin, it is good guy. He not do nothing wrong with anyone. Altin, he wants to take it the coffee and he take it little coffee, not so much. He not do it wrong. He was meet me coming in the bar, drink chai here. This good guy. If you have problem with him, I don't know, but with Altin, I am like this straight. Because I work with him how many years? Trafikanti tregon se Altin Hasani është shumë i fortë brenda Policisë emigracionit, se ka miq të fortë në policinë e shtetit. Mes bisedave del edhe emri specialistes, Albana Metko, roli së cilës është i paqartë në trafikun e Arabëve. You know, Albana there, she do everything with right. And Albana, she want to catch one thing about Altin. But she can't do nothing about Altini because Altini, he has big one up. Një zyrtar i lartë i policisë që shkon dhe pi çaje dhe ka miqësi me një trafikant palestinez. Një drejtoresh që ka kapur përfyti tregun e emigracionit të palishëm me familjarët e saj. Institucione si qendra e biznesit, zyrat e punës, tatimet apo inspektoriati i punës që i kanë hapur rrugën trafikut të Arabëve. Ky është skandali më i madh për një shtet që aderon të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Një nga kushtet për të përfituar liberalizimin e vizave ishte siguria e kufive dhe menaxhimi i tuajve në territor. Në këtë rast, nëse këto raste shtohen, nuk është mirë. Pas transmetimit të pjesës së parë për trafikun e Arabëve në Shqipëri, në redaksinë e emisionit Top Story, ka mbërritur një letër nga policia e shtetit. Policia kërkon që t'i vijë në dispozicion nga ana jon materialet e transmetuara. Stafi Top Story është akoma duke marrë në shqyrtim këtë kërkesë. Pyetja që ngrihet: a duhet i besojmë zyrtarëve të policisë së shtetit?